Parlamenti Suedez pritet të pasurohet me Shqiptar pas zgjedhjeve të së djeles. Deputetit aktual Mitrovicasit Adnan Dibrani, që synon mandatin e katërt, ka shumë gjasti bashkohën edhe dy të rinjë, Arbor Gashi nga Drenasi e Aida Birinjiku nga Peja. Gashi të regon se në fushatën disa mujore ka pasur atmosferë të mirë dhe bashkëpunim me stremërgjimtarve antarë të partisë socialdemokrate. Kemi E bërë fshatën e qytetit tona dhe shumë herë edhe bashkarisht, kështu që ne jemi koleg shumë të afërt. Tre kandidatët mund të jenë arsye që komuniteti shqiptar në rajon Halland të votojnë. Ka edhe shumë shqiptar që jetojnë këtu me vite, por që kur nuk dolin me votu. Gashi thot se do të synoj mirëqenje dhe siguri më të madhe për qytetarët e Suedis. Kemi shumë vrasje në Suedi të cilën punu me, me gjitha masat mi më ndalu. Derisa në politike në jashtme do të punoj të mirë të Kosovës. Të të vizave e e përçet total të Kosovës. Në fletë votime suedeze mund të votohet vetëm një kandidat. Partia Socialdemokratëse, si subjekti më i madh në vend, garanton dielën kundër koalicionit të djathtë opozitar që synon ta rikthejë pushtetin në shtetin skandinav pas 8 vjetëve. Mm -hmm.